Do të bëjmë një bisedë tani në Skype me kapitenin e Tiranës Gentian Muça, skuadrës kryesuese. Gent, përshëndetje. Përshëndetje, Gent. Mirë, Gent, fillimisht diçka më shumë edhe për gjithë tifozët e Tiranës, për hir të vërtetës, shumica e cilëve edhe në ambientet e televizionit e ABC News, të ka hershëm. Që ndodhë me Tiranën, si kapiten, gjatë saj kohë që keni bërë thjesht kontakte në aspektin taktik, në aspektin stërvitor, në komunikime, letëmi klim, ka qenë një letëmi 25 ditësh ndryshe? Përveç se ka qenë ndryshe, sigurisht ka qenë dhe shumë i vështirë. Por, jemi munduar sa do pak që në përmjet tanimë teknologjisë të marrim ato udhëzimet e duara nga stafi teknik për të qenë, po themi, kur vi momenti që të rikthehemi në fushë, sa më afër atit 100% që po themi ku e lam, sepse për qenë aty është e pamundur, besoj. Gent, pikërisht në këtë që sa po the, ky moment shkëputje, prej më shumë se një muaj, e ka disavantazhuar Tiranën në frenimin e atij ritmi? Më thënë drejtë, edhe me çka më dëgjuar nga qoftë nga tifozat tonë, që shtonin që ishin në një moment të mirë dhe erdhi ishte fatale për ne ndërpreja, po unë besoj dhe them me bindje që do jemi aty ku e lam, ne personalisht them, edhe sigurisht do jemi, po themi, udhëheqësit. E këti kampionati duket sikur këtë edicion, le të themi bëj një paralelizëm, me këtë edicion, armiku kryesor i Tiranës ishte COVID-19 nga frenimi, ndoshta në Angli Liverpooli, 20 kusur pik larg, dhe me sa duket u rrezikon ky rikthim, kjo shkëputje rrezikon Tiranës titullin. Po, nuk besoj se na rrezikon, por gjithsesi kjo nuk do të thotë që ne tashi do të ndërsojmë skuadrat me të cilat do përballni, pasi është edhe një fazë në lojë. Sigurisht ne na duhet vazhdimësia qoftë për Europën, pasi do kemi pamundësi për të zhvilluar një fazë normale përgatitore. Gjithsesi, që kur ju e bëni pyetjen thonë që kundërshtari i Tiranës të vitit ishte COVID-19, besoj se edhe kundërshtari do jenë dorëzuar. Edhe kjo është përgjigje e stilit tënd gjithmonë e ruan një diçka pikante. Gent, kur kthehet Tirana në stërvitje? Jemi në kontakt 24 orë me Federatën Shqiptare të Futbollit edhe shpresojmë që në momentin e parë që ato do na njoftojnë, një skuadër është e gjitha në Tiranë, po do të thonë përruan një gjendjen dhe në momentin e parë që do kemi njoftim do dalim në stërvitje. Muça, si kapiteni Tiranës, pak në burimet e mija dhe informacionet që i kam për cjell, në skenarin më të keqë të mundëshëm, nëse nuk do të ketë futbol, si pas burimeve të mija, Federata do të vendos titullin tavolin, letë themi, po kam përshtypjen ti vetë dhe edhe zërat e tjera për Tiranës nuk e dëshironin një titull në tavolin? Sigurisht që dëshirojmë titullin e fushë në lojës, edhe po, në më thonë, këndi momenti ati tyli ndoshta nuk dhe tjesi më parë, pasi mungesa e tifozët është rëndësishme për ne në aspektin, është negative për ne, po themi pasi një gëzimi tillë meriton edhe për krajnë atyre njerëzve që kanë, ose përfshinë atyre njerëzve që kanë kohë që e presin, por në qofë se është shkruajtu që ta marrim tavolinë, do e pranojmë. Dhe në krahun tjetër, me që përmendët tifozët, riskon, brenda gjitha gjasave, jo riskon, po kështu drejt kësaj rruge po shkon, që le të themi vitrina e futbollit shqiptar, Tirana Partizani, do të jetë bosh, pa publik. Është e vërtet, kemi luajtur edhe ndeshje derbi, po themi pa tifozë dhe atmosfera nuk ka as pak të ngjarme atë që është me tifozë, sidomos në impiantin e ri. Dhe për ta ripërsëritur, edhe pse ti ruan pozitat modeste dhe profesioniste, e ke menduar gjithë kësaj kohe, le themi atë, ceremoninë e ngritjes kupës, është kapiteni i Tiranës, përkon me 100 vjetorin, një vit jubile, edhe pse një situatë krejtësisht pa zakont? Me thënë të drejtën, që ose pyetja ju është që unë të ngrej titullin, duhet të asiguroj një herë mirë që kapiteni i skuadrës de jure është Karabeci, kështu që aty ai takon i pari që të ngrej titullin, pastaj është me kupën, falë, edhe pastaj në tjerët. Po, edhe kjo është shumë e vërtet, edhe Rando është një
futbolist profesionist dhe kapiten legendar të klubin me merita dhe kontribute. Pa diskutim. Kontribute të shkëlqyera dhe të çmuara pjesë e klubit futbollit Tirana, një djalë i shkëlqyer. Mirë, Gent, faleminderit. Ha, po çuar të shaj Gent, po është edhe kupa në lojë, kështu që nuk i diet. Nuk i diet. Absolutisht po, dhe për ta është dhe kupa në lojë. Gjithsesi, megjithatë, në këtë situatë Gent mbyllet kampionati, njëherë se kupa është është tjetër histori. Ju e keni bërë shpesh në dijenin time, gjithsesi në këtë muaj ju agjironi Gent. Po, po. Ndoshta disi më e kaloni disi më lehtë sepse nuk ka futboll, s'keni atë. Sigurisht, sigurisht se nga kësa servitore bëjnë veten edhe vujtja është pak më e madhe. Por edhe shpërblimi është më i madh. Agjerim të mbarë, faleminderit. Faleminderit. Mirë, ishim me kapitenin e Tiranës, futbollistin Gentian Muça, modest dhe profesionist, natyrisht përpara se të mendoj për veten, thanë mbylljen e objektivit Tiranës, fitoi Tirana titullin.